Allahu i lartësuar thotë: "Wa law basata Allahu ar-rizqa li'ibadihi labaghaw fil ardi, walakin yunazzilu biqadarin ma yasha, innahu bi'ibadihi khabirun basir." Po sikur Allahu t'ua jepte rrizkun robëve të tij me bollëk, me tepri, ata do të bënin padrejtësi në tokë. Ata do të bënin të këqija në tokë, nga mendjemadhësia, nga kryelartësia. Ata do t'i bënin padrejtësi njëri-tjetrit. Ata do të dëmtonin njëri-tjetrin. Por Allahu i Lartësuar e zbret rrizkun me masë, e zbret rrizkun me masën që dëshiron Ai, një një masë që është e mjaftueshme për robët e tij. Me dëshirën e tij, sepse Allahu i ndan mjetet e jetesës me dëshirën e tij, me vullnetin e tij. Njërit, njërin e bën të pasur, njërin e bën të varfër, por gjithçka e bën me urtësi. Asnjë punë e Allahut të Lartësuar nuk është kot. Innehu khabirun basir. Allahu i Lartësuar është gjithënjohës. Ai e njeh mirë se çfarë është në të mirën e robëve të tij. Çfarë është e dobishme për ta, për jetesën e tyre. Dhe ai i sheh krijesat. Ai e shikon se si t'i rregullojë punët e krijesave, se se si se si t'i drejtojë çështjet e tyre. Në këtë ajet Allahu i Lartësuar, Allahu i Lartësuar ka folur për mënyrën e ndarjes së mjeteve të jetesës mes njerëzve. Ka njerëz të pasur, ka dhe të varfër. Allahu i Lartësuar ua ka ndarë mjetet e jetesës. Po sikur gjithë njerëzit bëheshin të pasur. Po sikur njerëzit mjetet e jetesës t'i kishin me bollëk, me tepri, ata do të harronin Zotin. Ata s'do adhuronin Zotin. Ata do të merreshin vetëm me çështjet e kësaj bote, do të zhyteshin në kënaqësitë e kësaj bote, duke bo gjynahe, duke bo harame. Ata do silleshin me arrogancë ndaj njëri-tjetrit. Prandaj Allahu i Lartësuar, me dëshirën e tij, me urtësinë e tij, e i ndan mjetet e jetesës me urtësi, duke i bërë disa njerëz të pasur, disa tjerë të, të varfër, duke e zbritur rrizkun mjaftueshëm për robët e tij. Edhe burimet e jetesës, Allahu i Lartësuar i ka vendosur në gjithësi, me kader, me paracaktim, me një masë të duhur, reshjet e shiut, po të si sikur të ishin pak më shumë, çfarë përmbytje, çfarë do bëheshin. Po të ishin më pak, do kishte thatësirë, s'do kishte bimësi e kështu me radhë. Edhe rrezet e diellit janë me kader, sa dhe ato janë shkak për jetesën. Edhe gjallesat, pra edhe bimët, edhe prodhimtaria e tokës dhe aftësitë e njerëzve. Njërit i ka dhënë aftësi për këtë, tjetri i ka dhënë për atë, njëri më i aftë, tjetri pak më i dobët nga aftësitë. Dhe mjetet e jetesës Allahu subhanahu wa taala ua ndan njerëzve me dëshirën e tij, me ka, me kader, me masën e duhur, me dëshirën e tij, po pa dyshim që me urtësi. Dhe fakti që ka të pasur, ka dhe të varfër, ka me shnet, ka të smur, ka mirësi, po ka dhe sprovë, ka kënaqësi, po ka dhe dhimbje, tregon që ka një Zot, që ka vullnet, ka dëshirë, Dhe i ka nda këto gjëra me vullnetin, me dëshirën e tij. S'mund bëheshin këto gjëra rastësisht. Pa dyshim që ky krijues ka dëshirë, sepse janë krijesa të kundërta. Kështu që kjo tregon paracaktimin e tij. Kështu e ka caktuar që të jetë. S'ka mundësi që të jetë kjo rastësi. Kjo tregon vullnetin e tij. Tregon diturinë e pakufishme të Allahut të Lartësuar, diturinë e tij absolute. Tregon urtësinë e madhe të Allahut të Lartësuar në krijimin e krijesave, në ndarjen e mjeteve të jetesës. Tregon kaderin e Allahut, çdo gjë me paracaktim. Tregon që ai është njohës i gjithçkaje, khabir, i njeh imtësirat. Ai e shikon gjithçka. Ai e sheh se si t'i rregullojë punët e njerëzve. Dhe njeriu duhet ta dinë se Allahu subhanahu wa taala domethënë mjetet e jetesës i ka nda me terezi, një përpjesëtim i mrekullueshëm. Sikur të mblidheshin të gjithë krijesat dhe të propozonin një model krijimi më të bukur, më të mrekullueshëm se ky që ka bë Allahu, s'do të mundeshin që ta bënin ata. S'do mundeshin. Do të çrregulloheshin punët në gjithësi, në qoftë se nuk do ishin në këtë mënyrë siç i ka bërë krijuesi i gjithësisë, subhanahu wa ta'ala. Kështu që në qoftë se njeriu është I ka dhënë Allahu i lartësuar me me bollëk, i pasur. Kjo është zgjedhja e Allahut subhanahu wa taala. Do të falënderojmë Allahun, edhe t'i përdorim mirësitë ashtu si pëlqen Allahu i lartësuar. Nëse një tjetër ka vështirësi mjetet e jetesës, t'i lutet Allahut që t'i japë nga mirësitë e tij. Dhe ta di që Allahu ka dashur të mirën për ta. Se mbase po të kishte me tepri s'do ishte besimtar. Ku dihet? Do mashtrohej me, me pasurinë edhe do e linte rrugën e Zotit. Subhanahu wa ta'ala. Allahu i lartësuar e di se çfarë vlen për gjithsecilin. Mbase një njeri ka mjaftueshëm mjete jetese, po i ka dhënë Allahu qetësi, i ka dhënë Allahu iman, I ka rregulluar Allahu punët. Një tjetër është i pasur, i ka dhënë Allahu iman, ia ka rregulluar punët, ia ka mundësuar që pasurinë ta menaxhojë siç duhet. Edhe të dy këta dalin në një gradë ke Allahu i lartësuar, fitojnë një gradë xhenet. Po nga ana tjetër, ndoshta njëri nuk duron, shkel kufijtë, qoftë i varfër apo i pasur. Nuk falënderon Allahun për mirësitë, se mirësi ka si i pasur dhe i varfër. Durimi kërkohet si nga i pasuri, duroj mos bëj harame. Ka mos bën harame. Mos shkel kufijtë. Durim do të bëjë edhe i varfëri. Falënderues do të tregohet si i pasur dhe i varfëri. Lus Allahun subhanahu wa taala që na jap rizk halal, na ruaj nga harami, na bëj të kënaqur me ato që na i ka dhënë, ta përmirësojë jetesën tonë, Na bëj besimtar të devotshëm, Allahu ju shpërbleftë me të mira, walhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad.